Alcid Tafili është njëri prej ish futbolistëve Kuqi Blu që ka kontribuar për fanilën e Vllaznis dhe ka provuar edhe derbit interesant të Vllaznia Tirana, ndeshje e cila luhet të shtunën në Loro Boriçi. Tafili, pa dyshim edhe për ju emocione në këtë pragneshje. Po, normal e dhonë tësh si e shof nga jashtë. Normal është një ndeshje që pritet me entuziazëm nga gjithë. Presim të shikojmë një ndeshje të fort, ku besoj do ketë ritëm, do ketë spektakël, sepse po luajnë dy ekipe se zhvillojnë një futboll shumë të bukur. Normalisht Tirana është ekipi për të mundur, sepse këtë vit është ekipi si ka gabu më pak, po shpresoj me ritmin edhe me dishin si po ka Vllaznia të arri maksimumin. Në krasi me derbi që keni shijuar me heret, pra në kohën ku ju lunit për Vllaznin, derbi i kësaj rralle, çfarë ndryshon në fushën e lojës? Po, normalisht gjithmonë edhe objektivat janë të ndryshme, kjo me të ndeshje klasike ku të dy ekipet pavarësisht objektivave kërkojnë fitoren. Normalisht është ndeshje për të fituar sepse është një kundërshtar që është i fortë, dëshira e çdo futbollisti, motivimi gjithë javën edhe përkushtimi është ndryshe se ndeshje të tjera zakonisht dhe prandaj ky është një emocion vete. Nuk ka rëndësi objektivat se kanë ekipet. I kthejmë në vëmendje një super ndeshje, te jetë emocionuese kur Vllaznia dhe Tirana në Loro Boriçi përballeshin për mbi jetesë. Keni qenë në fushën e lojës, Vllaznia barazoi se aq ju donte në rezultat dhe qëndroi në superiore, por tashmë është ndryshe. Dëshira normalisht do ishte që asë ne asë Tirana të ishim njëtë pozitë, njëtë periudhë, ashtu erdhen në gjarjet, ashtu erdhen edhe rezultatet, kur përfundum ne të lumë për mbjetesë, normalisht një neshje me trusnitëm nga të dyja skuadrat, ne arribet marim atë rezultatin se donim për të arritur objektivin edhe të qëndrojmë në kategori. Në fakt e ndeshje mbahet mend për rekord tifozësh në Loro Boriçi, ka qenë ndeshje mbijetesës dhe që atëherë stadiumi nuk është mbushur me atë volum të tifozëve. Po, kanë ndikuar disa gjëra, siç ka qenë edhe pandemia, kanë qenë edhe probleme tjera, por shpresoj të rikthehet i Vllaznia, ku lufton për trofe, edhe të rikthehen edhe tifozët, sepse kur nuk kanë munguar në stadiumin e Loro Boriçi, por këto problematika që kanë pasur jo e pandemia, rezultatet, bashkia, presidenca, kanë një kundë është alën tifozëri. Konkretisht për rezultatin, që e parashikon Tafili? Në është alën me shifra është me interes për publikun? Por bëse do jetë rezultatin ngusht, në është një gole ka me bo diferencin të kërneshe, ku bëse do të fitojmë ne normalisht, sepse jemi shpiton, ne duhet të kërkojmë më shumë fitoren, edhe normalisht për të afruar edhe vendit tret, ku të sigurojmë edhe kupat e Europës. Të shpër në mbyllu diçka edhe për ekipin tuaj të tërbunit të Pukës, pas përvojës në fazën e parë me Besën e Kavajës, po shërbeni të Kepokjanit, ku drejton Shkodrani Elvin Beqiri. I knaqur me bashkëpunimin e këti klubi? I knaqur në skuadra me kam i prit, është në një ambient me harmoni, një grup shumë i mirë, trajneri Beqiri ka bëj punë shumë mirë, është një trajner serioz i përkushtuar. Deri tani ekipi është mbrenda objektivave. Objektivi është që ne të luftojmë për play-offin, dhe deri tani ja kemi arritur. Javën e kaluar u mundën në fakt nga ekipi Erzurumit të Shijakut që mori kryesimin e kampionatit. Këtë fundjavë ku luan tërbuni? Këtë fundjavë kemi jashtë përsëri me ekipin e Beratit. Normalisht jemi me pikë afër, jemi ato janë në vendin e 5, në vendin e 6, besoj po të fitojmë, si normalisht ne do shkojmë për fitore, do kalojmë në vendin e 5, ku do rikthehet edhe pak qetësia në skuadër. Tafili, faleminderit, suksese. Faleminderit gjithashtu.